Kjo e premte ka sjell alternime vranësirash, të cilat priten të gjenerojnë në Shira të Dobët në shumicën e qarqeve të vendit. Sipas I Gjeum, pas mesditës vranësira do të fuqizohen, duke sjell Shira mesatar dhe lokalisht intensiv, kryesisht në Kukës, Korçë dhe Gjirokastër. Në shumë zonat e izoluara, rishet mund të shoqërohen dhe me shtrëngata, më të mundshme në zonat kodrinore malore dhe në zonat pranë tyre. Kryesisht gjatë pas ditës, temperaturat e ajrit vijojnë konstante gjatë mëngjesit, por mesdita sjell një rënje të lehtë me 1 deri në 2 gradë Celsius, kur pritet maksimumi 36 deri në 37 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë, por mesatare në mbrëmje me shpejtësi 32 km në orë nga drejtimi verior, duke krijuar në det dallgëzim 1 deri në 2 ball. Ndërkohë mbrëmja e përmirëson dukshëm motin në pjesën më të madhe të vendit. Parashikohet që 10 ditësh I dytë I gushtit të sjell temperatura normale të muajit me vlera që shënojnë 32 deri në 33 gradë Celsius. Pritet që muaji gusht të mbetet I thatë, por do të ketë 2-3 ditë me rreshje të pakta. Krijohet mundësira për shira të pakët, por jo në të gjithë territorin, në data 6 deri në 8 gusht, ndërsa rritet mundësira për shira në data 10 deri në 12 gusht.